N'dashni. Po, Po, ja, mos duj ata janë- kurrë dikën Ata tjetër. janë premtime, Mos du- amaneti është... Ja, Amanet për zgjallit. Tesh, Ja, ata janë premtime. Jo, se jo, amanete. në gjë, një minutë, o, Mark, Janë sepse Premtimi këto- thehet veç. Po. Premtimi a premtim, a Premtimi tjetër, në s'ka lidhje Se, premtimi. Jo, kanë shumë njerëz se tash duhet me e kalu pak edhe në një në një drejtim tjetër, Mark, sepse janë jep shumë premtime në jetë, Po. edhe jo të të namohen, por, Po, mo, por, me di se ka por, bota ndryshe. por, është gjithmonë presje që ata që i dën edhe ja jep atë premtimin, edhe pse mandejna Ja. është ai momenti që e kapi Joana që në momentin e fundit nuk të del shpirti, sepse e, e ke e ke lënë një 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 breng dikum që po nuk e lëshove, nuk mundesh as me ik prej kësaj bote. Po pra është një amanet që e ke vujt edhe për zgjallit. Mirë, dhe si Për një premtimet, ditë e marr. premtimet janë Po. tjera, ju pe ngatroni i fije. Jo, a jam, Të mirë pa në bani gjë. që i ngatroni Ja, edhe një herë, premtimet Keni qef mi ndjen dash shumë zot keq. femnës gjithmonë. Ja, premtimet thehen. Ne na të thonë që ky është më shumë amanet për zgjallit, që njeriu kur nuk thehet, se premtimet thehen, Po. ndryshojnë, ëm, nuk mahen, kurse a thome që amanetin nuk e drejt as do. Po. Sa është të thonën se gjithmonë do të me kenë për zdeknit. Dakor, dakor.